se ky reagim i Tiranës zyrtare ishte më i butë se sa duhej. Unë përmenda pak në mënyrën time duke i gati si si Nobel për paqen. Megjithë kapi një gjë shumë të rëndësishme, që Serbia është kujdesur që Kosovën të ndajë gjithmonë nga Shqipëria, nga faktori shqiptar në rajon. Do më thënë, faktori shqiptar nga Serbë do quhet një faktor stabiliteti, një faktor bashkëpunus, përveç Kosovës që nuk është bashkëpunuese dhe është destruktive, destabilizuese. Ne e kemi ndihmuar Serbinë në këtë veprim, në këtë strategji, që nga koha kur ishte Ramush Haradinaj kryeministër, në qoftë se ju kujtohet në takimet e procesit Berlinit në Berlin, kur Edi Rama i thoshte Ramushit të rriqu nga ndalimi i serbe, i madhrave serbe, pastaj kemi me Open Balkan, kur ishte Hashim Thaçi, pastaj me Abdullahotin, dhe sot, dhe sidomos sot, kur është kryeministër Albin Kurti, ne kemi ndihmuar Serbinë të tregojë me gishtë Albin Kurtin si faktor destabiliteti. Kjo është politika e jashtme që kemi ndjekur ne, u flasim që nga 2017 e këtej. Kështu që kjo politikë është të rrisht e papranushme. Në këtë kuadër është kjo deklaratë e sotme. Kjo deklaratë e sotme e djeshme, që sot pasaj u mundua të korrigjoj me një homazh për reshterin e vrarë. Ku mori pjesë ta Ulan Balla edhe ministri jashtëm. Ishte një deklaratë e pamjaftueshme. Ishte as palët e treta nuk e mbajtën në të qendrim. Se Rama është si palë të tretë, por nuk ka, më thonë, një palë të tretë, një palë të tretë që nuk e dënoj sulmin terrorist, nuk e filloj deklaratën duke dënuar sulmin terrorist. Më thonë një palë të tretë që nuk e mbështeti policinë e Kosovës. Edhe gjermanët kanë qenë shumë të ashtë. Që nuk e mbështeti hapur policinë e Kosovës. Dhe Blinkeni që është më i ftohtë ndaj Kosovës, që ka pasur edhe replika direkte me kryeministrin e Kosovës, tha që policia e Kosovës ka detyrën dhe e plotësoi me sukses si për të ruajtur sigurinë e territorit. Edhe Blinken, vetëm Edi Rama nuk e tha. Edi Rama përmend një konferencë paqeje, për cilën sot Eduard Jones fori prapë një nga analistët më të mirë të Ballkanit, dhe tha që për çfarë duhet të ketë bisedime, jo më konferencë paqe, nuk kanë nevojë bisedime, sepse ne kemi një marrëveshje në Ohër për planin e zbatimit të marrëveshjes që u bën në shkurt me Serbisë e Kosovës. Pra, ne kemi mbyllur të gjitha bisedimet. Marrëveshjet janë bërë, tani duhet të fillojë vetëm zbatimi. Për çfarë duhen bisedimet? Jo më pastaj një konferencë paqe. Pra, politika jonë është totalisht kundër Kosovës. Është totalisht në drejtim të kundërt me Kosovën. Në drejtim të kundërt, kaq zihet shefti. Është më kundër se sa që janë edhe vendet më edhe Lajçaku nuk është kaq kundër sa është Tirana.